kur thirët e zani, ka thonë Muhamedi alayhi salam, ik shejtan, qaq larg deri sa nuk e ninë zanin. Kur të kryet e zani, kthehet apet. Kur të thirët i kameti, ik, deri sa nuk e ninë ma. Si të kryet i kameti, kthehet apet. E kur t'ja nis njeri mu fal, i vjen shejtan, edhe i ban vezvese. Edhe shkon t'ja kujtu gjanat kur është u fal, deri sa i pështilën nuk e din sa ka fal. Sa rëqate i ka fal? Ka thonë Muhamedi alayhi salam, e në qofë se nuk e din sa rëqate i ke fal, atëre ban i dy sejgjde kër je ullën. Do më thonë, i ban edhe dy sejgjde, kër je ullën, i ban edhe dy sejgjde, kështu ka thonë Rasuli alayhi salam, nëse shejtanit ban pasigurët se a i ke fal 3 apo 4. A i shka po du më thonë e shefo musliman, prej ezanit, ik shejtani, prej kametit, ik shejtani, kur të vjen koha sala, thirë ezanin, një në shpe, thirë ezanin. Thirë që është dishte, mosu mëna, kjo me zbukuru zanin, kjo nuk është gjithë qysh që ti do të me pa zanin e mirë për me thirë ezanin. Jo, musliman, qysh ta ka dhonë Allah zanin, që është thirë ezanin. Thirë, por me shprejës që mi largu shetanat për shpia o tona.